Mediat greke pasqyruan lajmin e shpalljes së qeverisë re shqiptare nga kryeministri i zgjedhur Edi Rama, duke theksuar se asnjë ministër grek nuk do të jetë pjesë e kabinetit. Gazeta Kathimerini në një artikull të titulluar Qeveria e re shqiptare pas një vorio e period, thekson se Partia e Bashkimit të Drejtave të Njeriut, një nga leantët e Partisë Socialiste në koalicionin parazgjedhor, është ankuar për mos përfshirjen e asnjë ministri me origjinë greke në qeverinë e re. Marrëveshja parazgjedhore parashikonte një post për një politikan grek, çka nuk është zbatuar. Kathimerini shkruan se sfida më e rëndësishme e qeverisë Rama mbetet lufta ndaj korrupsionit dhe zbatimi i reformave radikale në sektorin publik. Ndërsa shkrimi në gazetën Ethnos titullohet Fillim i keq, kur marrëdhëniet e Tiranës me minoritetin grek nuk kanë qenë të lehta, por duket se me kryeministrin e ri shqiptar Edi Rama, këto marrëdhënie u testuan përpara se ai të marrë detyrën, shkruan gazeta. Sipas Ethnos, Rama, edhe pse zgjodhi të bashkëpunojë me partinë e minoritarëve në përbërjen e qeverisë së tij, nuk përfshiu asnjë antar të pakicës greke, gjë që ndodh për herë të parë që prej rënies regjimit komunist. Greek Reporter, portal i njohur në internet, përmend reagimin e organizatës së minoritetit grek Omonia, që nisur nga zhvillimet e fundit, do të marrë në konsiderat marrëdhëniet me Partinë Socialiste.